kleb jo. Okej. A me hek me lujt? A si? Ha? Lujt. Prit. Hajde. E, lojte, a pe mundim Gucin? A pe mundim Gucin me ju? Apo na mund neve Gucci? Po ata 500 pikë already, Shpresa. Po ty me dhaj ka ti bun 500 pikë. Më kam bllokuar accountin. Na që nisa shumë gifts e mbra më bllokuar accountin. Si ta kam bllokuar kontin? Më pyetën për verifikim prap. Këto që ti? Ta kam bërë ndonjëherë? Të kam pyet për verifikim kështu pasaporti? Jo mu, vetëm një herë, kështu, amo jo. Më pyetën për verifikim pasaportit prap. Po pse? S'e di. Shumë raporte, po menduin. Qyre mu ma kanë pan, ma kanë pa mbyll. Kam bërë ty, Teresa? Po mu ma kanë pa mbyll, po mu ma kanë hapë, se kom është një djalë, është gjerman, është i Gjermanisë, edhe ai ma ka hapë për shtator ma ka hapë TikTokin. Se mu ma pa të mbyll, edhe e di njerëzit. Se ta mbyll? Kanë pas shumë, se di më kanë bo shumë raporte, nuk e di pse. Edhe tani ai ka bo do dërgesa, nuk e di, edhe ma kanë hap prap TikTokit. Do më thonë nuk kom pas diçka, kështu që i thojnë, gjatë keqe që me pas ata dëshmi diçka për me mbyll. Nuk kom bo keq në sen. Do më thonë si kam thy rregullat. Po përmes të këta, ndoshta kanë bo shumë raporte edhe kanë mbyll. Po. Je takuar me Gentinën? Jo. Kemi dalë veç me pika një kafe si. Po harron edhe një pesë Me dojnë, s'u kuptoj. S'u kuptova, Iver. If it doesn't let you recharge or exchange your coins, it's because they want your info for taxes. What do you mean they want your info for taxes?